Maja, përshëndetje, faleminderit që na pritet sot. Faleminderit që më erdhët, përshëndetje. Si është historia e emrit Maja? Historia ime. Emri. Historia mu. Më kujtoa një këngë greke me këtë fjalë historia ime. Si çdo artist, edhe unë kemi rënjët shumë thellë, domethënë në të kaluarët tona. Historia ime aty ka nisur në të vërtetë, mbaj mend veten time vetëm para njerëzve, para fëmijëve që mblidheja gjithë fëmijët e lagjes, para të rriturve, me recitime, me këngë, me batuta të bukura. Rruga jonë është destinacion, mendoj. Unë pasi kam mbaruar shkollën 8 vjeçare, unë jam nga Ducati, dhe shkoj në qytet, në blok, konkurroj për kanto. Mbaj mend që ai profesori që na bën ato provat, tha shumë mirë, bravo, jo kjo në rregull. Edhe pastaj shkonim te konkursi, edhe tha po, në rregull, jo do vish te konkursi kryesori, aty që dhe vendosi. Shkoj edhe atje, ndjeva veten mirë. Okej, prita përgjigje, nuk më erdhi përgjigje. Unë duke qenë që nuk jetoja në qytet, përgjigjet vinin në atë kohë, në ato vite, në këshill. Dhe unë nuk kisha marrë vesh asgjë. Pas një viti, 2 vjetësh që unë kisha filluar ndërkohë pas shkollën e mesme për tjetër drejtim, më thot një shoqe e fëmijërisë, që ajo ishte në shkollën e muzikës në Vlorë, që po ti Maja pse s'erdhe në shkollë të muzikës. Tash unë nuk fitova. Si fitove, ta ke fituar, kishe emrin në ato vite që të lije një vit shkollë pasi të ishe futur në shkollën e mesme, ishte pak s'parandotet. Dhe nuk shkova, e lash ashtu siç ishte mua, përgjigjja nuk më kishte ardhur, ose kishte ardhur nuk më ishte thënë, mos merrem me ato historitë jo të bukura të njerëzve që kanë qenë dikush atëherë në atë kohë, se në çdo lloj shoqërie ka njerëz që përkrajnë gjën e mirë, ka edhe që nuk e përkrajnë. Pastaj unë mbasi mbarova shkollën mesme, u diplomova për aktrim, pastaj shkova në Gjermani, shkova për një kohë shumë të shkurtër, dhe ajo koha e shkurtër u bë, mund të themi 16 vite. Aty u fillova të këndoj krahas shkollës, sepse në fillim vajta si studente, edhe punërave të tjera nga më të ndryshmet, unë këndoja në fundjavë për shqiptarët. Bëra shumë shpejt repertor, nuk këndoja jug, këndoja vetëm, domethënë treva të tjera, sepse ashtu ishte publiku, Kosovë, Veri, Shqipëri mesme, dhe aty në të vërtet unë u bëra këngëtare. Tamam. Pasi zotëroja skenat, pastaj vendosa të vjedh albumin tim në 2006. Dhe këngët e mia të para dolën në ekran në dhjetor dhe klipet e mia të parë të atë dashësve shqiptar. Që në fillim pata një rezultat të papritur në të vërtetë, edhe për këtë jam shumë mirënjohëse gjithë publikut, edhe Zotit. Dhe kështu patur plan për të ndenjtur në Shqipëri, sepse unë tash do ta bëj këtë album dhe do kthesha përsëri në shtëpinë time në Gjermani. Ndërkohë në Gjermani tek një zonë gjermane mike e imja, kjo marrëdhënie u kthye në nën dhe bi. Ajo nuk ishte fëmijë dhe pas studimeve unë duhet kthehesha në Shqipëri dhe menduam që nëpërmjet një adopcioni ta kishim marrëdhënien ashtu siç në realisht ishte. Ndonë se unë kisha nën fatmirësisht Zotit edhe familje shumë të shëndetshme, por kështu erdhi, kështu u bë dhe unë po kthehesha përsëri atje. Dhe u kthehem. Ndonë se gjitha bashkëpunëtorët e mi më thanë që është e sigurt që nuk do ikësh më në Gjermani, tash unë do iki, edhe kështu e bëra. Dhe në kryet asnjë muaj nuk u bë, unë pata kërkesat e para, koncerti im i parë ka qenë në Athinë për vitin e ri të 2007, si prisnim 2007. Ishte një sukses total, jashtëzakonshëm, me të drejtën, nëse kisha vetëm një muaj në ekran. Dhe kështu vazhdoi rrugtimi im. Vërtet unë u ktheva pastaj nga Gjermania, klip pas klipi, këngë pas këngë, bashkëpunëtor të ndryshëm, gëzime shumë, punë shumë, përgjegjësi e madhe, gjithçka si e çdo artisti. Nuk është e thjesht në rrugën tonë, si në çdo lloj fushë të jetës, që nëse arrin diku
ta vazhdosh ta mbash atë vendin tënd që ke arritur. Unë po mundohem ta mbaj, jam duke e mbajtur. Më fali për mungesën e modestisë, po me që se unë flas tani për vetë, do t'i them këto dy fjalë se ashtu është. Ka pengesa, ka vështirësi, sepse kjo punë është me shpirt edhe jo gjithmonë jemi në gjendje shumë të mira moralisht, sepse jeta ka i themi ne poshtat përpjeta, edhe gjithashtu edhe unë kam hasur gjëra shumë të rënda, tragjedi në familje, po edhe gëzime edhe të gjitha këto ndonjëherë natyrisht nuk je në gjendjen e më të mirë shpirtërore që të jesh si dikur. Fillimet kanë qenë më me pasion, jo se më ka humbur pasioni, por ngjarjet disi lënë gjurmët e tyre dhe gjithsesi Zoti përsëri të gëzon, më gëzoi në një kohë relativisht jo aq në kohën e biologjike të mirë të një nëne, më bëri në një moshë pak më të madhe se sa ndodh zakonisht. Kjo ishte dhurata më e bukur që mora nga Zoti. Dhe biri im tani mua me të vërtet më jep tjetër motiv tashmë. Ndonse një nga motivet përsëri shumë të mëdha ngelet publiku, sepse thash është punë me shpirt, edhe kështu them të vazhdoj, duhet të merrem këto kohë të fundit, është një periudhë relativisht për mua pak sa e gjatë, që nuk kam nxjerrë këngë të re në tregun e muzikës. I falenderoj shumë publikun, që edhe pse këtë gjë nuk e kam bërë, jam kaq shpesh pjesëmarrëse në të gjitha aktivitetet e shqiptarëve këtu edhe jashtë trojeve tona. Si është tregu muzikor tani dhe atë që ka qenë vite më përpara? Mendoj që ka qenë më mirë. Mendoj që ka patur më shumë shpirt në krijime, sepse krijimet janë ato që sjellin risin dhe edukojnë në një farë mënyre publikun. Përsëri publiku, pavarësisht kësaj çoroditjes virtuale, mendoj se aty është gjithë problemi, përsëri zgjedh, përsëri edhe pse futen fenomen artist apo elementë të ndryshëm në treg dhe mirëbëjnë se ka vend për të gjithë, përsëri ai ka ngelet ajk edhe nuk asnjë lloj rrjeti social nuk mund të ta heqi atë që të ka dhënë Zoti. Qoftë në të dhënat si themi zëri, interpretime e tjera, qoftë edhe në atë forcën që ti ke për të punuar dhe për të vazhduar dhe për të përçuar atë që ti ndjente publiku. Këtë nuk ta heq dot asgjë. Maja, ku është vetëm profesionalisht pas 5 vitesh? Për 5 vite, ku do jem? Do kem një koncert me Madonnën. Bëj shaka, do me thënë, natyrisht ku jam, por me realizuar me projektet e mia që unë e di që mund t'i realizoj dhe shpresoj ke mundësi të kem luajtur në një teatr tjetër, përveç një që kam luajtur në teatrin kombëtar para 3-4 viteve, në teatr ose edhe në film, këtu në Shqipëri. Këtu ku jam vetëm diçka më e realizuar. Çfarë përfshin mëngjesi yt? Nëse do ta filloja nga mëngjesi im i sotshëm, atëherë bëra një smuki, i themi, me një kivi, një portokall, një limon, një mollë jeshile, për ndryshe, nëse jo këtë gjë, ha një vezë të zier, pi pak qumësh të ftohtë dhe kaq. Çfarë konsumon përpara një koncert? Mundohem të marr në një bi energjike, për të qenë jo s'kam energji, po ato disi të japin një lloj gjendje më të mirë emocionale, ti themi. Cili është këndi i shtëpisë në të cilin ti kalon më shumë kohë? Këtu ku jam ulur tani, ndonjëherë në tavolinën e bukës. Arredimi i shtëpisë, zgjedhja e kujt ka qenë? E jotja apo e bashkëshortit? Të dyve së bashku, por shumë ide kanë qenë të mia, po themi të dyve së bashku. Je tipi që të pëlqen të bësh ndryshime në shtëpi shpesh? Po, më pëlqejnë ndryshimet, më pëlqejnë shumë, do më thënë, ndonse unë e kam bërë në një formë të tillë që është vështirë të bësh ndryshim, por bëj me, po, mund të themi me
perden, me mbulesën e divanit, me ambientin jashtë, ka qenë për shembull pllake, bëra qilim bari, domethënë më pëlqejnë ndryshimet. Edhe në veshje, edhe në këngë, në gjithçka më pëlqejnë ndryshimet. Me gatimin si ke punën? Jo edhe aq mirë. Një recetë që mund të mbaj firmën tënde? Duke qenë se unë nuk merrem shumë me gatim, nuk do bëja në një recept jashtëzakonshme, sepse nuk bëj. Ose mund të thoja spaghetti me verdurë, me perime. Se po djalit çfarë gatuan? Unë kam një vajzë që punon në shtëpi, që më ka nga Filipinet, dhe merret ajo me atë pjesë më së shumti. Djali, duke qenë se është në kopsht, ha të gjitha gjërat e kopshtit, dhe kur vjen, ai ka preferencat e veta, për momentin do patate të skuqura për shembull. Cilat janë disa nga hobit e tua? Leximi, shëtitja, kalerimi dikur, këto. Cili ka qenë vendi i fundit që ke vizituar, votuar? Athin. Çfarë ble zakonisht gjatë udhëtimeve? Syze, rroba edhe pjesë të grimit. A ke ndonjë histori të veçantë për të ndarë gjatë një udhëtimi? Vjen nga Amerika dhe shkoi një vajzë të vogël që duhet të ishte nga Afrika me origjinë. Dhe më flet, po më shifte dhe po e shikoja, po më shifte dhe më thot, afrohet në Amerikë. Dhe më thot Maja, shme vetë po ngatrohet, se s'ka shans një fëmijë në Amerikë, tjetër kontinent, fare, edhe të më flasi mua në emër. Unë me atë anglishtë ti me qalqal, i them, yes, tha, unë të njoh ty, thash unë, po nga ku? Nga shoqja e shkollës. Ajo ka patur një shoqe shqiptare, më ka bërë shumë përshtypje, me të kam bërë dhe foto me të, ishte rast realisht shumë i veçantë, që vërtet mua më befasoi. Afton shpesh miq në shtëpi? Jo edhe shumë shpesh, nuk kam kohë, ama kam dëshirë. Kalon shpesh kohë në shtëpi? Apo je nga ata tipat që të ha shtëpia? Jo, unë e dashuroj shtëpinë, mua më pëlqen shumë të rri në shtëpi, por nuk e kam shumë kohën për të ndendur në shtëpi. Gjithsesi, nëse do kisha më shumë kohë, do rrija më shumë. Si është pak a shumë një ditë e jotja nga mëngjesi deri në darkë? Në mëngjes unë çohem relativisht herët, sepse çoj djalin në kopsht. Pastaj kthehem përsëri. Bëj këto ritualet e zakonshme, mëngjesin, kafen dhe pastaj dalë se gjithmonë kam për të bërë o një intervistë, o një punë, kam shumë punat të cilat unë vetë i menaxhoj, qoftë jetës private, qoftë duke mbaruar këto punët që janë të shumë llojshme, qoftë profesionale, takimet, rrobat, rregullimet, takimet me njerëzit e tjera, vjen shumë shpejt ora që do të marr djalin nga kopshti. Edhe pasi e marr nga kopshti, e çoj në not, o në një kurs, o tek lojra, domethënë ditë për ditë kemi gjëra të ndryshme dhe shpejt vjen mbrëmja dhe vi në shtëpi pastaj përsëri me djalin, edhe ja kështu ikën. Për çfarë shpenzon më tepër? Mendoj se për garderobë edhe për po. Për çfarë pjesë të garderobës? Këpuc, sandale, të gjitha. Për flokët, për gjithçka në të vërtet. Më pëlqen makinat, më pëlqen investoj edhe në pasuri të patundshme. Me të në gjitha mundohem të jem në kohë dhe jo shumë të mendoj edhe për një moment të dytë, se se dim se si do ta kemi shëndetin, edhe nuk jam vetëm sa është kjo çanta sot 2.000 euro merre se i mora një koncert. Jo, nuk jam edhe ashtu. Por gjithandej, domethënë, mirë dhe me kujdes. Cila është blerja më e kushtueshme që ke në garderob? Zakonisht çantat. 2.000 euro, me që se fola për çantat, po kam blerë dhe të tillë. Ka qenë një fustan, po në fakt nuk e kam blerë, ma ka dhuruar. Që ka qenë, kur kam parë etiketën 3.500 euro, në fakt ishte shumë e çuditshme. Ja.
Po diçka pjesë e garderobës që ka një vlerë të madhe shpirtërore për ty. Sende rrobat të afërmit të mi, të cilët nuk jetojnë më. Të vllait tim, ka një kapele, një pullover, të nënës time, të babait tim, ato i kam shumë të shtrenjta. Për mua ato janë më shumë vlerë. Po për mirëmbajtjen e lëkurës të trupit, fytyrës, si kujdesesh? Kujdesem vetë dhe në për vendet e duhura, bëjmë të mirën e mundshme nga ana ime që mendoj unë që është shumë mirë. Kujdesem të jem sa më freskët për vete, për djalin, për publikun, duke u munduar të jem prap Maja, do me thënë, mos bëhem njëri tjetër, natyrisht do mundohem të jem sa më estetike gjithmonë në skenë, edhe në jetën private. Nuk më trëmosha fare, nuk ka lidhje me atë, dua që si kënaqet dikush me zërin tim, ama këtu nuk është vetë publiku, këtu është edhe djali im. Do me thënë e kam të rëndësishme që edhe fëmia të dosin nën, po si të qoftë, duke qenë se ti do të kënaqesh me gjithë shka njerëzit që ti do shumë, mundohem edhe në pjesën e pamjes jashtme të jem mirë, ashtu si ndihem së brëndshmi. Maja, shumë faleminderit. Faleminderit edhe nga unë. Thank you.